Në darkën e punës në Athinë mes kryeministit shqiptar dhe homologut grek Mitsotakis janë hedhur në tavolinë të gjitha çështjet e mbetura pezull mes dy vendeve. Burimet bëjnë me dije se Rama dhe Mitsotakis kanë rënë dakord se për ligjin e luftës, drejtat e minoriteteve dhe çështjen e detit duhet të vijojë puna e dialogut, pasi prej vitesh këto çështje janë kthyer në tema të nxehta të politikës. Edhe pse palët nuk kanë zbuluar detaje të shumta nga takimi, me sa duket dy kryeministët kanë reflektuar duke gjetur një rrugë tjetër për të hequr përgjegjësinë politike nga debatet patriotike. Shpesh këto marrëveshje kthehen në çështje të nxehta në politikën lokale. Unë kam një ide shumë të thjeshtë dhe shpresoj që sa më shpejt të arrijmë dakordësi për të. Të mund ta zgjidhim çështjen me ndihmën e të tjerëve, pra një palë të tretë që na ndihmon miqësisht ose më mirë nëpërmjet gjykatave ndërkombëtare. Kjo mund të jetë drejt objektive dhe nuk mund të përdoret nga patriotët atje dhe këtu. Rama nuk e fsheh miqësinë me presidentin turk Erdogan, por mohon të pranoj se Shqipëria është në mes dy zjarreve. Ne jemi në partneritet strategjik me Greqinë dhe Turqinë. Shqipëria nuk është mes dy zjarreve. Unë besoj që kjo marrëdhënie të bëhet e dobishme edhe për Europën, sepse Turqia është kyçe për sigurinë e Europës. Presidenti turk nuk është një politikan antigrek dhe nuk ka dyshim që e shkuara ka treguar se kur ka një vullnet, ka edhe zgjidhje, dialog të mirëfillt. Asgjë nuk është e lehtë, por gjithçka është e mundur. Ndryshe nga kryeministri shqiptar, mendon ish-ministra e jashtme greke Dora Bakoyanis, që në 2009 firmosi marrëveshjen e detit me qeverinë Berisha. Sigurisht që u mërzita shumë kur dëgjova për vendimin e gjykatës kushtetuese. Kjo nuk përbën justifikim që 11-12 vjet më pas të mos kemi një marrëveshje. Na duhet të punojmë fort të gjejmë një marrëveshje me Shqipërinë. Ne e dim që Turqia ka qenë shumë kundër kësaj marrëveshje dhe besoj që marrëdhëniet më të mira të mundshme që mund të kemi. Edi Rama kërkoi të përgjonjështrojë deklaratat e Bakoyanis se në vendimin e 2010 të gjykatës kushtetuese të Shqipërisë kishte dorë Turqia. Kjo është e pavërtetë. Asnjëherë në asnjë takim me presidentin Erdogan nuk kam dëgjuar prej tij që kjo marrëveshje ka ndonjë interes për Turqinë. Në 2009 asnjëherë nuk e kisha takuar dhe as folur me presidentin Erdogan, nuk kishim asnjë raport dhe vendosëm që marrëveshjen ta çonim në gjykatë për një arsye shumë të thjeshtë, kishte një debat në opinionin publik. Por të diskutuar çështjet e tryezës së Athinës është parashikuar prej ditësh një takim i ministrit të jashtëm grek në Tiranë, pavarësisht se pas darkës së punës në përshëndetjen e fundit mes Ramës dhe Mitsotakis, ky i fundit lë të nënkuptojë që do shihen sërish së shpejti në kryeqytetin shqiptar.